محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد. Të gjitha falënderimet, lavdërimet, adhurimet tona të kojnë vetëm Allahut të mënduar, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm. Dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu vesselam është rob dhe dërguari i tij. Të nderuar vëllezër besimtar, Allahu te baraka ve taala na ka mësuar për tëra që na bën dobi. Dhe na ka mësuar për tëra që na bën dëm. Pastaj na ka mësuar rrugët që duhet ndjekur për arritjen e këtyre mirësive, por edhe rrugët që duhet larguar nga ato për shpëtuar nga të këqijat dhe rreziqet e dëshmërijet në kësaj bote. Gjitha këto dhe shumë të tjera Allah na i ka mësuar. Ai na ka mësuar për vlerën e kohërave të caktuara, që të jemi të zellshëm në ato kohëra, që shfrytëzojmë e të pasurohemi me shpërblime, me ngritjet e Allahut të mënduar. Po na ka mësuar Allahu xhallahu ala për vlerën e vendeve të caktuara, që të jemi të kujdesshëm kur jemi në ato vende, sikur që duhet të jemi të kujdesshëm kur jemi në kohra të caktuara. Besimtari duhet të jetë gjithmonë i kujdesshëm, i vëmendshëm, i zellshëm në punë të mira, i kujdesshëm në punë të këqija, gjithmonë, në çdo kohë, në çdo vend. Mirë po, në disa kohra, kujdesi duhet tjetë në nivelin më të lartë më shumë. Zëllshmëria e tij për punë mira duhet tjetë më aktive se në çdo kohë tjetër. Por edhe në aspekt në vendeve. Çdo vend është pjesë e kësaj toke, e toka është Allahut. Kudo që t'jemi, duhet t'jemi të kujdesshëm. Sikur që tha pejgamberi alayhi salatu wasallam, ittaqillaha haythu ma kunt, ke frikë Allahun kudo që t'jesh, pavarësisht në shtëpinë tënde, në rrugë, në qytet, në vendin tënd, jashtë vendit tënd, kudo që t'jesh. Megjithatë, ka disa vende që janë më me vlerë se vendet e tjera. Në kuadër të kësaj të ndërrozër, dua të përmend disa rregulla që kanë të bëjnë me një vend që ne frekuentojmë shpesh. Dikush më shpesh, dikush më rrallë, por është vend që duhet të frekuentohet. Është vend që duhet të vijmë disa herë gjatë ditës. Është vend i posaçëm për neve. Dhe në part me këtë vend kemi obligime, ka rregulla. Është një edukat që duhet me përcjell besimtarin në vazhdimsi, kur ai futet brenda këtij vendi e derisa del nga ai vend. Ato vende janë xhamit, të nderuar vëllezër besimtar. Allahu xhallahu ala tha në Kur'an: "Wa anna al-masajida lillah." Xhamit janë vetëm të Allahut. Xhamia nuk është pronë private e dikujt. Është e Allahu xhallahu ala. Kushdo që dën Allahun me e adhuru, hyn xhami, i takon xhamia. Të Allahut janë xhamiat. Andaj brenda xhamiave nuk duhet të madhnohet, nuk duhet të adhurohet, nuk duhet të ngritet emri askujt pas Allahut te barekuhu teala. Nga se janë të Allahut te barekuhu teala. Pejgamberi sa më ka thënë, vendet më të dashura të Allahut, vendi që Allah dën më shumë ti, janë xhamit. Për shkak të kësaj Allah përmendet, për shkak të kësaj Allah adhurohet. Prandaj të ndërozër, në raport me këtë vend, duhet të jemi të kujdesshëm, të vëmendshëm. Prandaj dua që ti përmend disa rregulla të përgjithshme, sepse ka shumë tjera, por nga më kryesorët, si duhet një musliman, një besimtar me usill në xhami. Kur vjen në xhami, çu duhet më usill? Të ndërozër, ka rregulla që kanë të bëjnë para ardhës në xhami. Nga ato është tesha dhe petku i duhur. Allahu xhallahu ala tha në Kur'an: "Khudhu zinatakum 'inda kulli masjid." Kujdesuni për petkun e mirë, veshuni mirë, pastër, sa herë vini në xhami. Ne shohim sot që njerëzit veshen mënyra të ndryshme. Nuk është e kërkuar që tesha të jetë shtrajt, absolutisht. Që të jetë i ndonjë modeli apo firme të caktuar, jo, nuk është e kërkuar kjo.
mund të jetë e lirë, e thjesht, s'prish punë. Allahu vlerëson në bazë të zemrës, të brendshmës, jo të jashtëmës. Por petku që me ta vjen në xhami duhet të jetë një petk që nuk del gjithkund me te. Një petk që realisht i takon besimtarit me atë petk Allahu më dal përpara. Prandaj të ndërvëzër, tesha jote, veçanërisht pjesa e lartë, majica, apo çfarë do bluze që ki, kujdes që mos të ketë fotografi. E ndaluar është me ardhë me fotografi në xhami. Nga ne shumë disa të vinë në shpinë ka figurë ndonjë këngëtare, aktore, kështu me radhë. Nuk është e ikshme të marrë në xhami. Shohim pastaj të atyre që vinë në xhami me pantallona të shkyera. Jo nga varfënia, jo nga skamja, por nga ndjekja e modave të huaja. E pastaj i duket pjesa e gjurit, pjesa e kofshës, ndërsa është kusht i namazit mbulimi i avretit. Është kusht i namazit mbulimi i avretit. Prandaj të ndërrohet vëllazër, ati që i duket pjesa e turshme e avretit, nga kërthiza deri te gjuri, namazit i nuk vlen. E pas kujdes, disa i kanë pantollat më të shkurtë nalt, kur maicën e ka më të shkurtë, kur përkulet, më falni shprehje, i del pjesa e pasme e i duket. Prishet namazin me këtë. Ai kujdes kur vjen në xhami, një maicë më të gjatë, një tesht mirë, të pastër, që mbulon tërë trupin, nga se është nga edukata e ardhës në xhami dhe nga kushtet elementare për të bërë namazin. Kujdes për petkun tënd. Pejgamberi na ka porositur ashtu që kur vjen në xhami, të ketë erë të mirë. Nuk bën me arë në xhami nëse njëri ka hangër kep apo hudhër. Kepa është halal, hudhra është halal, por nuk bën me hangër para se marë në xhami. Veçanërisht kur është ditë xumaje, nga se bezdis dikon me erën tonë. Ai kujdes gojen, pasatinë e gojës tënde, laje gojen, pastroje gojen, pastroje teshën. Tash është edhe vap, mund djersitet njeriu, falni shprehje. Kujdeso, mos hajde i djersitet në xhami, pastrohu, nga se është vend ku Allahu xhallahu ala madhnohet të adhurohet. Pejgamberi nuk ka pas ritëm u parfumos ditë xumaje, edhe në xhami kur ka shku. I ka arë era mirë dhe e ka dash parfumin pejgamberi alayhi salatu wasallam. Jo parfume të rona, bezdise, po të lehta, të kafshme të mira që përhapin aromë të mirë, është e kërkuar. Prandaj me pas kujdes kur vjen në xhami, në teshën tënde, në aromën tënde, në sjelljen tënde. Nuk bën marrë në xhami duke vrapuar e nxituar, vjen kadale. Nëse e sheh që po tik një recat ka dal, ato që janë nxen e fal, ato që ka ik e plotson. Por jo me vrapu, jo me nxitu në xhami. Nga rregullat e xhamisë të ndërvëzër është qetësia dhe heshtja. Nga së është vend ku përmendet Allahu xhallahu ala. Pejgamberi e ka ndalu, shikoni të ndërvëzër, e ka ndalu pejgamberi alayhi salatu wasallam që njeriu në xhami me shit ose me ble. Nuk ka pazar ky, nuk ka treg ky. Shet e blen për jashtë. Muhamedi më ka thënë, ku shet ose ble në xhami, thuni mos dasht Allahu bereqet të këtin tonë. As gjithë e vend ku me shqitin me vle pas në xhamia. Nuk është vend i muhabete dunjallokut, i debate politike, partijake, kështu më radhë. Është vend ku Allahu madhnohet. Prandaj qetësi në xhami. Mos pengo tjetrin duke u falë. Falu për atë sa ti ke arë më falë. Përfundon farzi, do me falë së në shpe, do me dalë din, po në qetësi, pa bezdis. Nuk ban me i dalë dikujt për para duke u falë. Nga se është nga gjunate me dhaja, me i dalë muslimon për para e duke u falë. Rregulla xhamis, jo me ec ka dushe, shkel ka dushe, hin ka dushe, qysh dushe. Shtëpia e Allahut është kjo. Vjen xhami ulesh ku gjend vend, jo me këcy mbi qafat njerëzve, jo me njerëz me i bezdis. Vjen i fundit dhe me dal i pari, nuk ka kështu. Që atër kur kjo ardhë që atje në zëndvenin. Rregulla. Jo mi dalë për pari, jo me bëshurëm, jo mi pegu dikujt. Shka pejgamberi ka ndalu që njeriu në xhami me lexu Kur'an me zo, që Kur'ani ti me i pengu atij tjetër që lexon Kur'an. Me Kur'an. E çka të flasim për muhabete të tjera dunjallokut, në xhami, jashtë xhamis, te dera xhamis, pengon njerëz që falen mbrana. Kujdes, është nga edukata qetësia, me i mirë në xhami, me sjellje, me edukat, nga se po hin shpejt Allahut madhnuar. Hin xhami për ulur, posa të hin xhami, i fal 2 recate. Nëse s'ka thirë zani, ka thirë zani, falë sunetin, bën dua, kjarë Allah me lut,
për të namazi, mos në cita mik me njere, nëse ke angazhime punë të tërçka është, por rri pak, nga se ka thonë pejgamberi s.a.s. Njeriu, shikoni të ndërvëzër, njeriu është në namaz për atë së rrinë xhami. Ka me falë gjumon, ka me falë drekën, rrinë edhe mas namazit pak, sa të rrisht të tunaj tje, përmendë Allah në bënd doa, të llogaritë si kurse me qenë duke u falë, se vapi i madhi netës në xhami. Dhe rrinë në xhami nga se nuk ka vend më të mirë. Përmendë Allah në xhallahu ala, ulin një qasht, lexo Kur'an, lexo shqip Kur'an, bët të spi, subhanallah, alhamdulillah, është nga edukata e xhamisë kjo të ndërlozër. Nga edukata është qetësia dhe dëgjimi i imamit ditën e xumas. Nuk lejohet ditë xumaje duke imami që në hutbe me qenë angazhuar me çka do qoftë. Madje të ndërlozër ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam, ai që shokut vet i thot hesht, sa është të fol, thot ka bë një punë që vlerëson sevapin e xumas. Ti që thush hesht, e ai që fol çka ka upaj. Prandaj edhe që një jashtë, edhe që një mrena. Kur imami është në hutbe, e ndaluar është me qelë telefonin, e ndaluar është me përcjell në telefon, me kthy mesazh, e ndaluar është. Obligim është me ndëgju imamin duke majtë hutbe. Është obligim. Nga rregullat e xumas është kjo ato. A jo rrin për jashtë atje, edhe me shlukon xhami duke vetja pak larg, e rrin telefon, derisa i kameti e qënë kom se mos me një kameti në xhumaje kishik nga habia në telefon ato. E uar me falë gjumon. Keni kujdes të vëllezër. Rregulla, këtu e fe, kjo është fe, disiplinë ka rregull. Prandaj qetësi, edukat, mirësjellje, pamje të mirë, sjellje të mirë, erë të mirë, fjalë të mirë në xhami. Kjo është që na ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wasallam. Nga se është nga vendet më të mira, edhe kështu duhet të sillemi të respektojmë. Allah na bëf nga ata që e dojnë xhamin, nga ata që e frekuentojnë xhamin, e rrinë xhami, e sillen xhami si duhet, e pastaj me edukatën e xhamis dalin, e sillen edhe në rrugë, në punë, në familje si duhet, nga edukata që e kanë marrë për shtëpisë Allahut, nga kjo shkollë e rëndësishme ku edukohemi për gjitha fushat e jetës. Në bëf të nga ata që i mbajnë xhamiat e pastërta, e kujdesen për xhamin çdo aspekt. Kërkoni falje nga Allahu, nga sallallahu falës. Dhe është mëshiruese qulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu at-taslim ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira. Të ndërlozër, ka rregulla shumë që kanë bënë me xhamin. Unë i përmend disa si shembull, por që në fundit të përqen një mesazh që ka të bëj me një vlerësim më të posaçëm për shtëpinë e Allahut, për xhamin në çdo aspekt. Nga edukata e ardhës në xhami të ndërlozër është edhe kur ti përdorsh toaletë të xhamis, ta lësh të pastër. Sinqerisht, me keqare po i them. Përkundër investimet të mëdha që i kemi bërë dhe po i bëjmë, që të mirëmbajmë pjesën e poshtme, se ka pas probleme shumëta me ujë, me shumë sene, që të mirëmbajmë një ambient ku vjen një musliman dhe merr abdes dhe prish abdes që duhet, megjithatë, me keqare po i them, por niveli i mirëmbajtjes nga ana e xhamatlive të ndryshëm nuk është niveli i një muslimani të duhur. Kujdes, edhe pse është vend ku fali shprehje, kryen nevoja fiziologjike, megjithatë, çyse ke gjetë të pastër, leje të pastër, pastraje vendin. Tregos se një musliman këtu ka i dhe ka dalë, lej gjurëm të muslimanit kudo që t'jesh. Po jo në xhami, hajse është e huja, e ndrejsh dikush, e jo në është, me prish, me shkatru, ma dje dhe me, ke shpërdur ujin, pejgamberi nuk ka marrë abdes, me sa një grësht, e lëshon qeshmën të i në fund, ka dalë Allah, pëse ka me bëllëk, zdo me prish, pejgamberi nuk ka mësu me kursi ujin, edhe në qofë se marim abdes, midis lumit. Lumaj të rrjedhësht, me gjithat, musliman nuk është shpërdorues, edhe në shpiruje ujin. Begatia Allahut, sa venet botës njerët, një glënk uje kanë malë. Andaj bëu mirë njës, e ruaj ujin, edhe ku merr abdes. Jo ti në fund qeshmën, se ka kush pagu në xhami.
Ka kush ndrejt në xhami. Prandaj të ndrozër, është edukatë e na me rujt. Kjo është shtëpia jone e gjithëve. Nëse na serujmë, se mojmë pastër, kush e ruan? Kush e pastron këtë xhami? Pejgamberi sa më ka përmend të ndrozër se Allahu ka më shpërbly besimtarët për vepra të ndryshme të mira. A e dini për çka Allahu ka më të shpërbly? A e din? Me hadith pejgamberit, me udhëzimet e Muhamedit alayhis salam. Një trosh, një grinc, dvogël në xhami qeshe, e merre çet jashtë, me marrë xhamin pastër, edhe për që trosh dvogël Allahu ka më shpërbly. Mos thuj ka kush paguhet për me pasur xhamin. Ka kush paguhet për këtë, vërtet është. Po nëse nas ndihmohemi mes vete, se këshyrim xhamin, 10 kompani me i prusën e marrin xhamin. Për shkak të tu ka frekuentim madh rozër. Tu shumë njerëz që dalin. Secili e ka problem individuale me mbrojt e me lu xhamin, me pastërtit vete personale. Sikur të thash, me tesha të pastërta, me aromë mirë, më falni shprehje edhe me çorape të mira të pastërta, jo me ndyt të piu në xhamis, nga se këtu na ballën e vendosim, këtu na falemi. Gjitha këtu janë pjesë përbërëse të edukatës tonë, që duhet të kemi parasysh kur vim në xhami. Edhe kur të falim me imamin, me musafat. Më ka ndodhur që mu fal nga një mrapa, do më thonë 4-5 safat e fundit, ka gjys. Mos e safin e vëllaptën. Pse ki me dalë ma shpejt, ose do me dalë ma herët, nuk do më thonë ke me në safin për para zbrast. Do njerëz shojnë që ka safa për para zbrast, a ma rrinë mrapa se me dalë ma shpejt. Pjejarë në gara me dalë ma shpejt, arë mu falë. Safin plëcaje, pastaj del kur dush. Nuk bën me pas saf zbrastin për para për e mush, nuk bën. Pejgamberi nuk është lidh namaz pa i mush safat musliman. Safat mi drejtu mirë, mi plëcu mirë. Andaj mësëri zbrastin në safa, kujdesën për safat e juaj. Dhe e fundit, ndjekë imamin. Pasoj imamin, që shfalet imami, falu me imamin. Përshka kësi imami është vendos, ti me ndjekate, e me pasu imamin. Këtu e në regula që realisht garantoj një ambient të këndshëm xhami. Garantoj një jetësim të udhëzimeve të pejgamberit azam për xhamin, shpinë Allah xhallahu ala. Dhe në përmbyllje nga edukata është edhe fjala e mirë në njëri tjetrin. Mos me ngrit zonën në xhami, edhe mos me u ofendu në xhami, e mos me ushtry në xhami, po më dashur të më respektu nga se këtu jena me të vërtet, mos afërt i Allahut, e këtu jena realisht për me tregu edukatën e besimit tonë. Prandaj ta shpërfaqim këtë edukatë të ndërmjetësuar në çdo aspekt, që nga shtëpia kur nisemi e deri kur dalim nga xhamia. Allahu xhallahu ala mundsoj që ti jemi të kujdesshëm për shtëpinë e Allahut. Ta harrojmë shtëpinë e Allahut xhallahu ala, ta mbajmë pastër, ta mbajmë mirë. Mos të kursejmë të investojmë as nga koha, as nga pasuria, as nga mundi, nga çka do qoftë që kërkohet, me e mirëmbajtje një xhami që të jetë model dhe shembull i mirë i mirëmbajtjes së xhamisë. Shtëpia Allah xhallahu ala, ku Allahu përmendet dhe ku Allahu mëdhnohet. Allahu na përmirësoj gjendjen tonë. Allah na i pastroj zemrat mas pari. Gjuhën na pastroj Allahu. Na pastroj Allah pasurinë. Pastaj Allah na i pastroj të xhamit tona. Na i pastroj Allah shtëpitë tona. Na i pastroj nga dyftësia, nga arroganca, nga dhuna dhe nga çdo ves i keq që realisht ngarkon raportet familjare, por edhe ato shoqërore. Allahu i shroft të smurit tanë. Allahu a lehtësoft të gjithë atyre që kanë derte, gale, probleme, ja u lehtësoft Allah galet e dertet e tyne. Kure që ka borqe, i ngarku me borqe, e dënë me i këthy ato pësmunët, Allahu ja lehtësoft. Allahu i ndihmoft. Allahu gjallewala i mshiroft të vdekur i tanë, e në bashkovës bashku me të në gjenet. Inna Allahi wa malaikatu yusalluna ala nabi. Ja ejuha alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah.